Po afron festa e shenjtit shpjetër në kelmem të malësisë madhe. Vermoshi mirë prej miqtë të tij për ta festuar. Këngë valle e zemër të bardhë. Në datën 29 qershor, Vermoshi feston në ritmet e interpretimeve origjinale të shoqatës kulturore Jehona e Kelmendit, një koncert folklorik i cili shpalos vlerat e traditën të ruajtura në shekuj në hijeshinë e xhubletave dhe çakshirëve. Festa organizohet dhe mbështetet nga banorët e Vermoshit, kryesisht ata me banim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vermoshi ju thret pra në festën e shenjtit shpjetër. Besim e vëllazërim, por dhe shijimi bukurive natyrore të jashtëzakonshme. Le të besojmë së bashku, ashtu siç i ka hije Kelmendit.